Kjo telefonat i nxjerr krejt prej situatave sikletshme. Hej, hej, Rit, a më në shumë thirë mas një minute mos e që shumë larg, se po më vin urgjent më gjithë për situatës, jam një shumë që po s'po du me najtë shumë me to. E thirrëm urgjent, okej? Për një minutë. Haj. Po, bëj të qka urgjent, ashtu atin që dosh me një janë me ardhë Florit ose diçka, okej? Hajde të presim tash. Alo. Hej, alo Rit, qa u bo? E, apo vjen, se ka thirrë Lena. A, o, Lena, pse? Dhe shku me marrë sina për tjerë dhe të është alam punë. A, okej, s'po në tërkush marrë me mara? Jo. Okej, u bo, që po nis, na prap, takomi që atë në fillim të sheshit. Po vi me njarë. Okej. Ane, hajtë tërë edhe të hajtë. O bo, hajde që po s'po vonona. Tëm, poq. Bravo, edhe motra ke shumë e mirë, edhe ti shumë e mirë mund nxjerr prej situatës. Ki këto 30 euro dhe 30 giga internet prej Super Sim. Okej. Me konë gjithë kontakt shto me motrën për situatat e ndryshme. I gëzosh. Faleminderit shumë ty. A e kish bo motra jote këto për ty? Bëje tag mamin, motrën ose shoqen që të nxjerr prej situatave.